se ke shikuar televizion këtu 20 vitet e fundit, shanset janë të vogla që mos ta keni parë ndonjë epizod të serialit Kloni. Sidomos vallëzimet erotiko-orientale të zhadës muslimane nga Maroko për Lukasin katolik nga Rio de Janeiro. Suksesi i zhadës u klonua vetëm nga serialet turke që u shikuan kolektivisht nga audienca kosovare. Pak për shkak të imponimit të kinematografisë turke dhe pak për shkak të afërsisë kulturore. Por edhe këto etapa kanë mbaruar. Prime time-in nëpër televizorët e shumë kosovarëve e shqiptarëve tashmë i përket Bollywoodit. Vallëzimi del të jetë arma më e fortë e Bollywoodit. Jo që ka zaptuar hapsirën më të madhe të serialeve në televizionet në rajon, por po i bën konkurrencë edhe vallëzimeve tradicionale shqiptare. Grupet e valltarëve tradicional kanë qenë shyhreti i befasisë për nusën apo dhëndrën në dashmat shqiptare. Por vallja e Shotës dhe ajo Rugovës tashmë po zëvendësohen me vallet Manipuri apo Kuçipudi, ndër më të njohurat në vallëzimet e serialeve hinduse. Qindra video nga dashmat shqiptare të postuara në YouTube janë dëshmi për këtë. Por çka i bën këto valle të jetë tradicionale të kontinentit më të vjetër në botë, ka shtërhecëse dhe argëtuese në shtetet më të vogla në Ballkan. Këta janë grupi Indian Spirit Albania. Ushtrojnë në Tiranë e kërcejnë në për të gjitha qytetet në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e Maltëzi. Kur Review i vizitoj i gjatë verës, ato po bëheshin gati të performojnë në një dasëm. Por para se të performojnë në dasëm, ato valzuan për Review midis Tirone. Ne po performojmë kërcime të ndryshme në evente të ndryshme, pra ato që pak të njerëzit kërkojnë. Kemi kërcime popullore të çdo treve të Shqipërisë mesme, jugut dhe veriut, kemi tupanat. Dim që ka dallime mes dasmave në rajone të ndryshme, por në syrin e shpirtit indiano-shqiptar, cili është dallimi mes dasmave në Kosovë dhe Shqipëri. Diçka që mua pëlqen shumë në dasmat kosovare, që ka shumë njerëz, ka shumë alergri, ka shumë gjallëri. Dasmat shqiptare janë më të vogla, janë më të mbyllura. Në zonën e Kosovës është diçka shumë e bukur. Por sa është e vështirë që të mësosh këtë vallëzim nëse nuk je hinduse? Një person i ri duan 3 muaj punë për të arritur në një nivel të kënaqshëm për të dalë në skenë. Veshjet e këtij lloj vallëzimi janë gjëja kryesore pas lëvizjeve koreografike, si e zgjedhin garderobën. Në fillim, i qepnin vetë dhe i sajonin, po themi këto, duke marrë copa, duke i bërë. Dhe i ndihet e sotme që veshjet janë veshje origjinale indiane. E unë tentova ca kurse fillestare për vallën indiane. Po, ju më supani gjelos me aftësit e mija.